Quindi tu bene, quindi che mi era mi serve una game costi di unio mezzi, io non c'è tu, ma che tu appes, e che mi può andare, che io non do mi può entrare, e ci sei video shumë bukur, edhe e mora që të Bugatti e lyva gold, edhe na dëna me testu bashk, tash sa mundet me shku kë Bugatti, po mundem na me qunë maksimum, shpicija maksimale e qëti Bugatit është 539 km në orë, du me thonë 539 km në orë. Na duhet shumë rrugë drejt për me quna që të avesh të jaqesim kilometrajën se harova mu restartu diçka se full glitcha është GTA-ja se me moca po restartohet e t'ja pojmë edhe kohën pak ma dritë kështu mu pa taman non pelojmë non saati edhe pjaqesim kjerit speedometrin on puna për me ditë sa po shkojmë na nuk ka shonë sa me qu qëto shpici maksimale se fu kjeri në aty po dëna më mundu bile 300 me kap në këtë rrug bile 300 me mujt me kap këtë rrug na më konë të gëzum 539 km i kapim ju të regoj që është se e kom edhe boostin e kap me një herë 539 edhe nuk shkon ma shumë gold e kom ly edhe po nisem tash bashk që ku i kini kilometrajën 100 veç heci, 200 ajde 300 njën ato e kap ajde 400 njën ato e lyp 400 mos dërzom te 400 njën ato e lyp e kalum 400 me të paren 407 km 400, nuk po muj 412 km në orë sa zërme sa zërme me kontrolu e e kalum 400 këto kjo është shumë mirë rezultati mirë për parën herë që janisim me lujt po këthejmë edhe njerën që të rrugë unë jo mundum edhe më doket këtu njeri mundet në që të rrugë me që kjerin ma shumë të këtë rrugit qëto kom provu diçka me Bugatti e kini po edhe vetë ato këcime shumë juve ju kam betë zhigë që s'kom këcy me Bugatti une në të këcime, po ko provu une me këcime Bugatti po si e kom zhvillu me 300 km në orë faktikisht nuk ko provu po me 500 km s'po bënd po ngullet aty se është kështu të nejt dhe me njera i këcimi po kështu në 300 km ose diçka nuk ko provu qështu që ta shkojmë në aeroport edhe bojmë këcime veç që 360, 370 që kjo kërë pe kop ufuuu, ku kena kalu ma veç mos mu gushto rrugit co oho ooo, ku smujta me nëzon këthesen e smujta me nëzon këthesen smujta, po shkojmë në aeroport qërën qështë du të me shku në aeroport teleport, mas pari peqesim në aeroport edhe tash veqa e frym teleport edhe waypoint edhe jena me sekonda qfar sekonda bre jena qen aeroport qëtu nese e qes që që aeroplani e hajde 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 ka ka do në mund shu hajde dhe shau hajde ja këthej vallonin aeroplanit veç më sëpëtuj se ja këthej vallonin po shku nga ta ustarës më falni ta të po provojmë drejt njera sa mundu me qu në atë video e provum njera sa mundu me qu shumë zërësht me qu këtu 300 e diçka e këm qua dit amo qërëni me bust qërëni me bust e kapëm 500 edhe veta ko mo e kini po qërë së zërë me kuqit qërë opa qa e ka me kuqit e kini po qërë shkopet tash drejt e kena pas qërë
u kap 539 km në orë, nuk shkon ma shpejt, nuk shkon. Ooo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 
Cool. Тут шу парашют. Чому пліше? Ма пліше дерене. Пред цял дрес. Аде пефруй мене нєре. Песне тротинан. E kop, menjere! Ku... Veç është tu fryje. Fryje që është tu. Që këtu nëse e qes atë këcimin, muj me qitë këcimin, po nëse e qes ma mirë me qitë që dyshin, që ta une me ndohë me qitë, ja, veç një minutë. Me F7, load map, script, edhe që dyshin me nëma me qitë. Qëka o kjo tash? Aha. Nuk e kum pasë është qështu për zgati. Qërëni. Qërëni qëfar gjampi. Sa dana me provu? Qëtu që shpo shkon kë? Po pa bust dana me provu. Që një aeroplan drejt. Hadë me bust. Që. Wow. Që. Full këto aglicha, ku i kom kjerin. Me shkërni qëta, shkërni. Bounce! E, kini pa në sekund të troj, a? Ku i kom bugatin. Që, du më prit aty. Qa, ashtu që e pohime dhe po të frym drejt. To në mbasje e krymë që to me bugatin, që. U gliqërat, apet. Do të me lëshu para shytin, se kom këtu nëse e preki një pull me njera flyturon. Gazi nëse e preki. Që e qëta shumë mirë. Vesht, a do një me këqyr njera mranda që të bugatin që shështë. Se se kem këqyr mirë, që. Finë. Po provuim njerë me këcysi me ato kere që këcëjshim. Nëse këcen shumë, s'ko dërt në këthej me njerë në aeroporte dhe e qesi me njerë opet bugatin. Qa ashtu? Kupim pa kohë dhe iso e qesim. Me 200. Këm doke 300 në kap dheri aty. Ishova nuk ngullet. Qa pëshe po ngullet, 300 km në orë po ngullet. A më dullë, e s'te fry me bust, flyturojnë pak. Bust, si që me bust të flyturu? Tërelte, tërelte. O, tërelte. Me bust të flyturu, ej, shkumla. Edhe i jump me qëtë Bugatti, edhe, a din qëka do në me marrë? Do në me marrë të në edhe një kërë tjetër për marim atë Lamborghinin, edhe përmarim në i kjerë tjetër këshyrim nështëta këj busti i qënë këta derin 539 km në orë. Që? Qërë, qëta duhet me koqit? Ko, 5 mujta me koqit e i. Që, po shkojmë edhe i këcim. Da në me bo diqka. Me Bugatti. Va? Ko, ku ka përceva e. Do në me marrë të në atë lambon. E, për marrim qëta po t'ja fusim bust. Po këshirë pa përshko kjo 539 km në orë. Oh, kuk. Vesh paravendoni. Vesh dajnë në rrugë. Qëri ma zhvi... O, ka donë me zhvillu pasha, zotin, 534 kim... O, s'o ka koqet! Uuu, qëre me i rotë, nëse se kini dit... Drift, drift, babes, kjo thire drift!
që është me që me I rot. Po shkryshin krejt kjere pra 500 km në ohë. Ku? E, këtu do në me që tash me I rot. Me dy rotë su habita. Jam I pavdekshëm, a? Qëtu më nalt, hajde. They call me Superman. Qu, qu? Qu mërë që të aeroplan të afrujmë aeroplanin boost. Pe marim qëta po provojmë. Që shtu qere dera nëse nuk e keni dit. Që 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 që? O ka hec vet. Shkoj pasha zote nuk gliqirat mranda. Ndallu mëre? Që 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 që? Ndallu? Qa ashtu. Mu qel mu gliqirat mranda. Si e preka gazin. U bo gliç. A jeni gati? Për një fluturim. A jeni gati? Menjere e kom quaj. 573 km në orë, po shkoj kje aeroplani. Qa me nani ju mungull, na mranda nuj me një shpici jashtë zakonisht madhe? Halohem të jep bustej. Ka e nashku. Si jem të dek. Dica, je bust. Ta shërë me dalë, po të na shpejt me bu këto. Shpejt se na dic. Kjo, kjo, qka së ndodhe. Bro, e, këtu me qica o sandi ma I mirë me lujtë. Për të pëmare vel diqka tjetër. A, avtobusi. Shkoj me avtobusej! Oooo! Mos mu qartë! Bono një gati tashrej! Bono një gati me fluturu! Që kur t'ngull në qëtu? E këm ditë se nguna që aty. Qef është, besoni. O, jëmë të ra. Poshtë. Ka dëna... Që që avtobusi të ra hija, qëre, qëre. Që u radi ka? Freezing time! Qërë një e mësova edhe qëto? Shkujmë njëre. Ro, ro, bjen po, bjen po. Qëvar sandi. Jepi tash. 400 km me biciklet. Ku. Ku.
Ka shkoj bicikla e. Unë jam të uknash, a jeni të uknash ju drejt kalzovni poshë zot a jeni të uknash. Shkoj me anije pak. Qëto garantë se kini dita me anije të shku. Hajde, po s'po mundet mu asine, mu kontrolu. Oh, like a boss, ha? Ky është... Baba! Kusha baba këtu me anije e me sende? Oh, Delash, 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 mos na inal motorat. Es posht, es posht, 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 posht. Posht, tak shirësa. Wow. Qfar sendi, flutura, flutura, që tash kur dalim edhe... Ka na njeri me... Që bëdo mbu qes. Qfar sendi. Kare s'ko bo që ka që shumë qefë në këto, a? Edhe petë erdhëm në aeroport. Ku ta shënë të në po ata në aeroport të thonë qërë anija, erdhëm se më ardhër në plani erdhë anija. 200 km në orë në tenka e! Qo se nuk i kini ditë, unë më qaj që ka që tenken. Po ta shosh tenkes, veç mi jep gaz, po shkojm në gjamp me tank. Dyshinor tanka, ma, ka pektona. Ku, u knoqa bashkë asë zotën e. Po kam cilët kjo, kështu kam cilët. Kur pe fryj gaz. Fryje, fryje tash. Mos, ma bre me iro tenke se shumë që ditëm tëna. S'po muj normal me gro, hiq. Se kur pi japi gaz po shkon që shtu qa shpejt. Tash e kthejmë na edhe e qesim drejt. ...250, 260, 270 km/h, 300 km/h tenka! 300 km/h edhe direkt prej aeroportit në plazh. Mosu që ditni, na pe përfundojmë video në qëtu me që tenk, më mërmendja si ju ka pëlqy që kjo video, mos rënë me bo share, mos rënë me like, mos rënë me komentu, mos rënë me bo subscribe edhe e shihim video në arshme.